Komuna e Prishtinës për vitin 2015 ka rritur numrin e lejeve të lëshuara për ndërtim. Komuna ka lëshuar 127 leje ndërtimi dhe 125 leje dhe pëlqime për infrastruktur, 21 leje për renovim dhe riparim, 59 leje për ndërtime të kategorisë së dytë, si dhe 88 leje për kategorinë e parë. Këtë e bëri të ditur sot drejtori urbanizmit, ndërtimit dhe mbrojtjes së mjedisit Libur Naliu. Të gjitha lejet së bashku arrin sipërfaqen ndërtimore në 510.000 metra, ndërsa janë refuzuar 202 kërkesa për leje ndërtimi. Aliu tha se ky vit ka qenë viti me më së shumti leje të lëshuara, duke lënë pas vitin 2013 me 120 leje dhe vitin 2014 me vetëm 86 leje ndërtimi. Këto të dhëna mbi leje të lëshuara kundërshtojnë akuzat e ngritura nga lobi i ndërtuesve, sipas të cilëve Komuna e Prishtinës nën udhëheqjen e Shpend Ahmetit kishte bllokuar ndërtimet në mënyrë të paprecedent duke mos dhënë asnjë leje. Viti 2015, apo themi këta mujt deri tani tek këtij viti 2015, realisht e përbojnë vitin i cili në aspektin e dhënjes së lejeve ndërtimore e tej ka lënë çdo vit para prak të periudhës së pasqyrës. Përveç lejeve të ndërtimit, ai tha se ky vit ka pasur për qëllim rritjen e transparencës dhe qasjen sa më të lehtë në dokumente zyrtare. Prej këtij muaji fillon publikimi i të gjitha lejeve ndërtimore. Pra çdo leje ndërtimore që mirret publikohet drejt për drejt në webfaqe dhe qytetarët do të kenë mundësi që secilën leje ta marrin, ta klikojnë te dhe ta kenë dokumentin e skanuar për leje. Po gjithashtu, edhe të gjitha lejet e dhëna në vitin 2015 ne i kemi publikuar në webfaqe. Deri në fund të këtij muaji do të publikohen edhe lejet e dhëna në vitin 2014. Dhe pastaj deri në fund vitit besoj që do ta kemi edhe vitin 2013, 2012, 2019 të publikuara vit pas viti, duke dhënë të gjitha lejet, duke publikuar në webfaqe.